Versace në 1969 kujdeset të sjellë produktet më të mira për kujdesin ndaj lëkurës suaj. Sot do të vim me një ofertë shumë speciale. Bashkë me mua është Malvina, përgjecja e linjës beauty. Përshëndetje Malvina. Përshëndetje Evi, mirë se erdhe. Ne sot kemi një paketë oferte fantastike, të cilën më saktë është një kërkesë e klientëve që ndjekin dhe emisionin tuaj. Kanë dashur të kenë tre produkte në paketë oferte, ku janë tre kremra, më saktë dy kremra dhe një serum. Është kremi me kaviar, i cili është i gjithë me kaviar për pjesën e antirrudhës, është kremi me kolagjen edhe sheg, i cili ka përbërjen e kolagjenit dhe të shegës, dhe serumi i kaviarit, i cili vjen në paketë oferte së bashku me këto dy produkte, por sigurisht që do të aplikohet me pjesën e kremit të kaviarit. Malvina, çfarë kjo ofertë, çfarë shmimi ka? Atëherë oferta kushton 65.000 lekë të vjetra nga 240 që kushton në vlerë reale. Klientët vetëm në këto 10 minuta në numrin e telefonit 045 6019 69 do të përfitojnë tre produktet për 65.000 lekë të vjetra dhe kosto transportit falas. Cilat janë grup mosha që duhen të përdorin këto kremra? E mira është të fillojnë të përdorin që në adoleshentë, dhe këtu flas për vajzat dhe për meshkujt, sepse gjithë paketa, linja e Versace 1969 nuk ka ndarje, por aplikohet dhe përdoret edhe nga meshkujt dhe nga femrat. Sidomos femrat, vajzat adoleshentë, të cilat përdorin edhe make-upin, kremi i cili është kremi me kolagjen dhe sheg, ndihmon shumë në pjesën hidratuese të fytyrës për një përhapje shumë të mirë të make-upit, por sigurisht dhe një mbrojtës për plurat gjatë ditës. Sigurisht që edhe meshkujt e preferojnë shumë si krem për pjesën e hidratimit. Unë e sugjeroj të përdoret çdo mëngjes, pasi është larë fytyra me ujë të vakët dhe aplikohet në gjithë zonën e fytyrës dhe tek pjesa e dekoltes. Pastaj darka e vina gjen me linjën e kaviarit, e cila sigurisht mbas ditës gjatë që kemi pasur në punë, shkojmë në shtëpi, e shpëlajmë fytyrën po prapo me ujë të vakët dhe do të përdorim linjën e kaviarit, i cili është kremi dhe serumi. Si fillim do të aplikohet serumi në fytyrë të lagur dhe në duar të lagura, bëhet përhapja në gjithë zonën e fytyrës, mund ta masazhojmë 3 deri në 4 minuta dhe më pas do të vendosim kremin me kaviar, i cili është një antirrus fantastike. Ja sugjeroj edhe meshkujve sepse është bërë pak a shumë kjo ndarja që meshkujt përdorin kremin me kolagjen dhe femrat kaviarit, por jo, nëse do ta aplikoni si paketë oferte të treja produktet, rezultatet do të jenë të njëjershme. Megjithatë mund të përdorin edhe veç e veç. Po, edhe veç e veç sepse ka klientë të cilët e kanë njërin prej produkteve prej këtyre kremrave në shtëpi, nuk i kanë mbaruar ende dhe mund të marrin produktet që i duan edhe në këtë telefonat, nëse do të rezervojnë. Mirë është ta rezervojnë si paketë oferte, por mund zgjedhin edhe kremin që dëshirojnë. Atëherë rikujtojmë që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për 10 minuta të ardhshme. Po, vetëm gjatë këtij harku kohor, kanë të drejtë të telefonojnë në numrin 045 60 19 69 dhe të përfitojnë për 65.000 lekë të vjetra tre kremrat e linjës Versace 1969. Për çfarë do lloj pyetje dhe paqartësie, operatorët tanë do t'ju përgjigjen me detaje. Malvina, unë të falenderoj. Faleminderit juve. Rikujtoj të dashur miq që kjo ofertë është e vlefshme vetëm për 10 minuta të ardhshëm. Ndaj nxitoni.